Kepi të ndimeve po merë komente negative, reagon Olsa Muhamedi. Ka nisur tashmë emisioni më i ri, Kepi të ndimeve dhe komentet nuk ka munguar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Emisioni nga Olsa Muhamedi nga ka sjell 10 rinj të pashëm të cilët do të jetojnë së bashku dhe duhet të rezistojnë tundimeve, por shumica e komenteve nuk ishin as pak pozitive, dhe këtë e ka shprehur në një bisedë virtuale që Olsa ka bërë me ndjekësit e saj. Ato e cilësuan të gjithë, emisioni është shumë të shpifur dhe vajzat të degeneruara, ndërkohë që Olsa është kthyer. Pse flisni kështu? Ku e konstatoni juve që ato vajzat nuk janë të mira, apo se janë të veshura me rroba banjo, apo se flirtuan me disa djem, dhe vajza stop etiketuat njëra tjetër me epitete kaq të shumtuar? Thank you.